Përshëndetje. Jemi ende të identitetet themelore trigonometrike për me tregu fuqin e rrethit trigonometrik, se çka mujmë me boket me rrethin trigonometrik. E ke marrë një shembull, nëse, për shembull, është i njohur tangjenti i një këndit, kur është i njohur tangjenti i një këndit, edhe tash po lypet të llogaritet sinusi i atij këndit, kosinusi, tangenti është i dhënë, por ka tangent e kështu. Duke u nis nga spari, pe zgjedhëm në mënyrë analitike, tani e zgjedhëm përmes rrethit trigonometrik. Gjahen matematik dosh më nis pe asaj çka din. Domethënë çka din identiteti themelor trigonometrik është sinus katror alfa plus kosinus katror alfa është barazë me 1. Kjo vlen për çfarë do kondi, për çfarë do rreze. Vazhdoj. Çka është identiteti tjetër? Është që tangent alfa është barazë me sinus thyer për kosinus. Tash që këtu i kem dy të panjohura. Sinus, kosinus janë dy të panjohura. Dy të panjohura nuk bujnë mu zgjedh me një ekuacion, kështu që vynë edhe një ekuacion ndimës. Çka është ekuacioni ndim? Është tangent alfa. Tangent alfa është sinus. Tash, njënin funksion ja sinusin ja kosinusin e shkrujmë funksion tjetrit edhe eliminojmë. Sikur se metoda e zavendësimit të sistemi linear ekuacioneve me dy të panjohura. Tash, në rastin e parë, këtu, tangenti është barazë me sinus dhe për kosinus, e kem shumëzu me kosinus alfa, edhe ka dalë. Sinus alfa është tangent alfa here kotangent alfa. Që të vlerë sinusit e zavendësojmë këtu. Domthonë, në vend sinusit e shkruajmë tangent here tangent në katror alfa here kosinus katror alfa plus kosinus në barazë me 1. Tash, kosinusi është i përbashkët e nxjerrëm jashtë, jetë 1 plus tangent alfa. Barazë me 1. E pjestojmë se neve për na intereson të gjendet domthonë sinusi kosinusi. Po dojmë me gjetë kosinusin, kjo është u shumëzuar me një koeficient po thënë, edhe e pjestojmë me shkak me shprehjen 1 plus tangent katror alfa. Kur ta pjestojmë me tangent katror alfa, domthonë kosinusi katror është 1 plus tangent 1 thyer për 1 plus tangent katror. Tash e kem kosinusin katror, neve po na vjen vetëm kondi, vetëm kosinusi, jo kosinus katror, e bëjmë e organizojmë të dy anët, ishtim rënjë katrore. Rënja katrore me fuqin 2 eliminohet dhe del rënja katrore 1 plus tangent alfa. Kjo është tash, kur e kem kryer këta, kosinusin, sinusin mu me gjetë thjesht me vetëm identitetin e parë. Sinusi është 1 minus kosinus, po kem desh me tregu që mund edhe të kundërtën me bo. Këtu, tash kosinusin me shkru funksion sinusit, që këtu, kosinusin e kem shkru funksion sinusit, sinus alfa del përballa 1 plus 1 thyer për tangentin, këtu çka kena bo? E kena nxjerr emnusin e përbashkët për plus 1 thyer për tangent, është tangent katror alfa, që ku gjen tangent katror alfa, rregullohet 1 plus tangent katror alfa, sinus katror alfa here. Tash, neve po na vjen me gjetë sinus katror. Do me thonë, dohet që me thonë me pjesu me këtë që shprehje. Me këtë që shprehje. Do mënë me 1 plus tangent katror alfa thyer për tangent katror alfa, edhe dalim në anën tjetër këtu. Kur pjesohet nishim me qëta, kem rrën të dy fishta. Rrën të dy fishta shumëzohen tjashmet me tjashmet mbreshme, kështu që tangent katror alfa del nat, tangent katror alfa thyer për kjo. Sinus katror alfa barazë me çet shprehje. Na po dojmë vetëm sinusin, pra sinusi është barazë me rrënja katrore e këtij. Tash rrënja katrore e tangentin katror, tangentin me katror bjen, kështu që del vetëm tangent alfa thyer për 1 plus tangent katror alfa. Kjo është tangent katror alfa. Kjo është mënyra analitike nëse do me gjetë sinusin edhe kosinusin, nëse është i dhënë tangenti. Tash, çore pe provojmë
me rreth trigonometrik sa është ma lehtë me zgjedh. Për shembull, po thuj që kandi tangentalve është i ditur. Domthon këta e dim. Kur e dim kandin tangentalve, dim që rrethi është rrethi njësi, shë ka rrezën, ky e ka rrezën 1. Tash, sa është vlera e qësaj te këtu, që ti trekaqit domthon e hipotenuzës, është teorema Pitagorës. Po thujmë, C është e barabartë me rrënja katrore, nin katror plus tangent në katror alfa. Pra, që kjo shpreja K qëtu, është N plus tangent katror alfa. E gjetëm, domthon rrezën e njoft, tangentin e njoft, këta e llogaritëm me teoremën e Pitagorës. Tash, çka kemi llogarit? Na po dojmë me llogarit sinus alfa. Çka është sinus alfa? Sinus alfa është brinja përballë thyer për hipotenuzën. Çka është brinja përballë? Është tangent alfa thyer për çka është hipotenuza? Është N plus tangent katror alfa. Çka është cosinus alfa? Cosinusi në kantit është brinja e nështrume. Çka është brinja e nështrume? Është 1. N thyer për N plus tangent katror alfa. Që, domthon sa jekëm këtu, për me mujt me artë të një rezultat, me në qofse e kupton rrethin trigonometrik, domthon ky vetëm sa nuk fol, ky t'i kallzon të vallët domthon më herë që domthon llogaritet shumë lehtë, edhe as nuk ki nevojë komplikacione se zak kur bish domthon kështu të lehta, që tash këtu e kem kosinusin është 1 thyer për N plus tangent katror alfa. Që kosinusi, këtu një vrojten, këtu 15 operacione një pas njëshme. Këtu që mirë është rrethin trigonometrik. Mu mundu me kuptu, edhe në qëse ju vynë pak kohë, 2-3 ora, 4 ora, një ditë a 2 ditë, se kur ta mersh vesh këto, kime po që tani jetën e ki pak ma lehtë për ata që dojnë me shku në studime edhe me vazhdu me shkencë. Ju falenderoj për vëmendjen.